Pues sin duda de dilla, se química se pasinca, o se se pasina pasia se forma mari, os W-22 se model, os te 2014 se se pasmiras nas la bolsa, os zeis, edition 1, me para që ka dalë këtë model, disë e dika 19 që, standartet veta që varë, nuk e kam ndryshu, duke qenë që është version amerikan është lungo si thonë anëja se long wheel base është më i gjatë se standarti në Amerikë vetëm lë kanë qenë gjitha edhe dherën mrapa dhe më gjatë kanë më shumë atësirë një marë mitat mrapa versionet europeanë version 350 që qenë pa paketa më gë s'ka marë mita hiq kjo është me dy marë mita shumë dhe pasë, e pa modifikume, pa ndryshume, pa vu look AMG ose look facelifti, është si që ka dalë në fabrika. Spara shef shumë që, gjithë bënë me look. Po më do të qënë të janë këto pa look të shi, në gjenë më gjitha modifikume. Kjo është me keyless go, edhe me vedore në dhe hapët, për të mjë dhe mjë të. Ta shojmë edhe motorin. Kjo është motori, kjo është 4.7 po të arrum lakos është 4663 kubik në duket VTE biturbo 455 kfq 700 Nm për meter është përdojnë në disa modele nga dalë që si motor që dhe facelifti i W221 ishi aty ka pas pak më pak kuaj më duket 425 ose 435 PCL-ja është i ngjashëm me 5.5 në biturbo ta më gës 63-shës motor i fuqishëm po ta modifikosh në stage 1-sh shko gati dilloj sa më gëja në fuqi ka pas shumë versione këtë W222-shi, shumë motora ka pas W222-shi nga 2.2 naft, 2.2 biturbo dhe së 300-qa dhe hybride e duke shku dhejke së 65-a me 6.012 biturbo e kjo është 2014-ës 4.7-sh ka këtë radar pa benzin që është se përdojnë në po kjo i jep gjithë dhe zedin për mëninën tim e bëta më në benzin kjo mund tjetë ndër kabinat më të mira gjithë makinave që mund tjetë bëhen vide dhe fundit për mëninën tim ku tja fillosh të janë boxet Burmeister ka nivel standart që se ka fare këte, ka plastike, se ka Burmeister ka këte pasaj kanë qenë opcionale 3D audio i Burmeister prap që ka ato që rotullohen këtu pa ato shumë veta kanë vu kot po që të dalosh që i ka të vetat nuk shifët vetë që ajo duhet mi pa këtu kanë box këtu kanë komplet alumini këte kanë këtu në mes atë të Burmeister i dalme edhe atë alumini Po, kjo ka Burmeisterin, po jo 3D-n. Timonin, me këte kanë dalin fillim të gjitha, edhe më gëtë, versionet më gëtë, këte kanë pasë, shu. Ca supel që, po për makinë luksozë që është shumë e mirë është. Nuk është timon sportiv, po nuk është projektu për qenë makinë sportive. Tu pasta jenë frenet e dorës, dritat, të janë opcionet, kjo është steering assist, lane keep assist, kjo është me fix sensorat. Ka këto për me kontrolu se sa ajer del Sa i mungojnë 3 I mungo night vision-i I mungo kamera 360 gradë I mungo dhe head-up display që të rego këtu lartë në ekran që të rego të gjami para të informacionit tu Kjo është edition 1 si që tham Këtu kanë kontrolin e klimës orën analoge ta më gëtë është IWC Schaffhausen që është ndryshe
start stopi, ka këto dy ekranet, command sistemi që kontrollo kompjuterin e makinës, qa ke nevoj, qa s'ke nevoj, muzikën, navigatorin, gjitha e ke këtu. Ke dhe këto butonat për shortcut, ka butonat për sëndiljet, dhe në gjitha shortcut vetat. Ke sëndiljet me fryrje, lambar support, i rregullo si të dush, të mund t'jen sëndiljet më të rehatshme, që kom përvu në herë, atë gjithë makinat, ngroje, ftoje, kjo ka edhe masaj. Lojt ndryshme masajji, lojt ndryshme fuqije për masajjin. Nivel tjetër, pasaj këtu ka volumin, eco mode, përmërgjatort sport comfort, për të ngrejt makinën. Tjetër, ka këte që hapet nga dy krahët, edhe këne, kjo është edhe kjo keypad-i këtu. Se përdor njëri këte për qëkujt numër, po e ka. Prap, edhe këto ka shumë veta që kanë ndru i kanë vu nga këto me ngjyra, me LED, me modelit facelift. Sëndilet normal full elektrike, edhe këto të kokës e gjitha. Ftoje, ngroje, memorje, këto është për të lëviz sëndilet në kraut tjetër. Ja, përshim. E kontrolon nga këtu. Dhe kjo përshim është bo... Mund t'jesh shoferi dikujt, se kjo është makinë që përdoret shumë edhe për posat CEO që rrinë mrapa, nuk hesin vetë edhe kanë shofer. Edhe ja liro venin e qosë ndilën e spososë ndilën para, edhe i liro sa më shumë apsira ti që është mrapa. Panoramike, me qepje, kroskoti, shumë pasër, shumë i bugur. Se dje e ka dhe atë të erimit, po e ka dhe këte. Tu mund blesh parfumet ndryshme që i ka ti parfumesh aroma që i ka benci që i shet. Edhe i ve aty edhe kjo integron në sistemin e kondicionimit. Edhe ma i rëtë mirë makina. Ty mund pas te ka këto, ka voice controllin e këto komandat për të kontrolu. Kjo është komplet digitale, të dy ekranet. Që te versioni për para e kam pas bëtë digitale, për këtu është edhe më i bukur, më i qartë. Këtu pas e ke volumin e këto gjonat e tjera. Ka shumë hapsirë, shumë hapsirë. Edhe këtu pojësoj sëndilje ngroje ftoje. Edhe kjo këtu lëviz sëndiljen para, për të liruven më shumë. Me këta këtu e kontrolo. Me perde. Edhe mrapa. Ajo kontrolohet edhe këtu. Kontrolohet edhe aty për para. E, ta mjullu dhe i herë. Edhe perdet. Edhe këtu kontrolohet tavani me butonin tjeve. Çdo gjë e ken kontrol. Sëndilet edhe këtu super të rehatshme, kanë edhe këto si e stik të mrapa. Këtu ke apsirë, këtu mund futesh dy gota, edhe gotën aty edhe ta matë fiksume. Ka pas edhe që kanë qenë komplet shu të mbyllë me këtu, po kjo jo. Kjo ka e ulvet këte. Shofë me ka frigorifer. Spa ose frigorifer, po ka qenë opcion. Që kanë pas edhe frigorifer. Pas e ka pas prap të paketa të ato që kanë qenë shumë të ndame. Ka pas me këto first class seats, asi e kanë pas opcionin ato që ngrijet të poshtë edhe ngrijet e komët ato që shtrijet sëndilja më shumë. Shumë me rehatshme edhe kjo tapiceria beige është moj preferumja imja kjo dhe njyre. Êshtë super ambient për të uthtu. Më mirë në herë është tjeshtë sëndiljën e pasagjerit në të loj makinash. Nga që janë shumë të rehatshme, kanë shumë hapsirë. Ka pas edhe Maybach 500, 550 ose 600, pastaj 650 të facelifti. Këto dhe makinash, opcionet nuk kanë fund, të rralë e në të qenë full. Po, gjithë është Maybach, po prapë është super mjetë. Super mjetë.
shumë e fuqishme, sa i jep gaz tentor during gomat 20 SP-ja. Normal 4.7 zhvëtejet, që normal që të ketë fuqi, kjo 455 kuaj. Po është makina rond, po prapë përgjigjet shumë mirë dhe akceleron shumë shpejt. Pjesa kësaj kryesore është që është komfort shumë, shumë e rehatshme në për të rrugë me gropa, në kam po me disa lloj makina shtele rrugë, por kjo mund tjetë më rehatshme dhe i të shqit. Imaginot kështë e pas edhe adopcionin e Magic Body Control, që është kanë rrugën 15 metra para, edhe përgatit amortizatort që të mëse dalosh fare gropat, për e ka qenë opcionalet së 500-ta, jo versionet formatik, së 665-ta ka pas standard. Kjo është makinë që të shty t'i apësh mënyrë të relaksume, më shumë. Po të dush t'a qosh sport, e ke atë opcion edhe përgjigjet më mirë. Matë gjirot e rrugullat këtë throttle response të përgjin e gazit e po më të shpejt. Se kjo zakonisht është makinë që më në komfort, po kur kena rrugë që ke hapësira për të shtru ose për të paragalu, e qo sport edhe nuk të lem bolt. Kjo së lasë ne, kësë është 4.7 që vëtet, po për më mirë. Pararësja kësaj është W221 ishi, edhe ajo është së klasë që se kemi bërë review akoma. Me tonë drejten, deri në atë model, për mu ka qenë më i preferumi a i, të pak nga pamja jashme, se ka qenë periuda që Benci nuk kështë të fillu akoma mi bo makinat pëthuj si së i prejre gjitha dhe së ja dalon të shumë nga E-ja, nga C-ja, edhe në interior, në design, në opcione. Të shi për përdorin para shumë njëtën teknologji e mërti dhe ta klasi, edhe të gëja dhe të sëja. Njëtin ekran, njëtat design, njëtat gjona, diferencat vogla, për para s'ka qenë ashtu. Po prap, për shembull të pasarësi, është edhe më e theksume kjo. Kja të ekranin si tablet në mes, të W223-shi, që e ka dhe të klasi identikisoj, nuk ke dalime. Nuk është makinë e keqe, normal e bukur është se të gjitha të bukur janë, po për mendimin tim dejte 221-shi kanë qenë pak më mirë. Edhe kjo 222-shi më pëlqej shumë, më pëlqej se ka akoma butona, nuk është me touch. Këto për shembull janë me touch fare kjo këtu. Faceliftin duhet se kanë bërë me touch atë pjesën e ekranit gjathtë. Kurse kjo s'ka. Pjesë e luksit është edhe ta kesh me buton, mos trish tu të bo me gishta ekranin të prek të gjithë opcionet për çdo gjë të vogël. Për mendimin tim paktën është shpërqendruese, nuk duket në luks i madh me netin tablet aty. Ka pas W222-shi, ka pas edhe versionet veçanta, për shembull ka qenë versioni Pullman, që është më i gjatë të së 600-qa, ose 650-qa më vonë. Do bëjnë më shumë si 1 milion euro blindume edhe më të gjata se që është me bejku. Ato pak veta i kanë pas presidenta të shtetet Forta ose nëj super businessman. Pas të kanë pas së 500 me bejk, së 600 me bejk. Rubo facelift u po së 560, po edhe së 650 me bejk. Më të gjata se leja, edhe me dy vejnë mrapa, më shumë opcione të dyja versionet Maybach. Pashu s'kena gjitha koma për t'i borë në Maybach se mirë të ishte. Këto modele janë shumë përhapë me shumë preferume. Shumica të gjitha janë facelift, nga të bo me vetë.
facelifti ata në fundin e 17-s, po i bëjnë fenerët para jandrëve të faceliftit, stopat, parakot, mrapakot, timon, të ekranet të dy jandrëve të faceliftit, kondicionerit jandrët, çdo gjë i ndrohet, edhe i shko direkti modelit facelift, edhe shumica ashtu e kanë bërë. Me dëshirë është e pjesë që cili ka ato preferencat e veta, po edhe me luka më bjotë gjithë e kanë bërë shumica. Në rallë që gjekë shumë, si që ndalë në fabrika. Version tjetër veçantë që ka pas kjo, që më pëlqe edhe më duke të është një në Shqipëri, një është me luk, një është tamom, është së 65 që AMG Final Edition. Vetëm 300 duke të në bunë gjithë botën si ato, V12 biturbo normal. Një të motor që kanë zjerë që në 2005-ën, paka shumë, po vetëm 630 ku e fushi ka edhe 1000 ton për meter. Ka qenë me këto akcentet në të pjesë të bronzit këj Final Edition-i. I funë 65 që është po. Edhe ajo PSD-t makinë që deruje vlerën. Ka qenë e shtrejnë të ajo kur ka talë, po nga që është limitume, mund bëhet që Future Classic edhe për koleksionuesa. Ajo më duket të është një tjerën. Ta shi, po e mëllë edhe këtë review. Kjo është ndër makinat më të mira që kanë bëhet e rashi. Ne kena bëhet edhe S63-shën e kësaj. Shumë ngjashme është edhe me S63-shën që patëm bëhet. Po kjo është më komfort, më e rehatshme. Sidomos për rrugë tonë ai herë kënaqesh tu ec, e për këtë kategori makinash luksoze si së klasi A8, a seria 7, S-ja është më e mira. Tem super mjetë. Ky është Benz. Nuk është Benz A-klasi, nuk është Benz C-laja. S-ja është tamam Benz. Edhe po të morësh S normalisht duhet ta morësh me opsione. Aty në Angli nuk para shef kështu lloj. Më ftoi herë shumë rrallë kanë. Burmeister 3D-jo, jo, pas të standardin se kanë, po t'i shofë gjitha. Shumica si kanë fare, janë shumë bazike. Po, qëllimi sës është që ta kesh me opcionës për ndryshe merë nëjtë së klasë. Kjo është në shqitjo, do t'i lejë dhonët e pronarit, të endrit, këtu është me Clean Carfax dhe Full Service History. Ska qenë për plasme dhe ka gjithë shërbimet që janë bënë Amerikë të Benzi, sa garën nga Amerika. Që duket me sa kom hec, me sa pa shumë gjenjet mirë, po normalisht pas e kush është interesu më shko e shef e kontrolo vetë. Po është super mjetë, këshu. Po e mëllë këtë review, jure gjithë mirët, edhe shifena videot e radhës. Rupafshim.